Gabuar? E vërtet. Bravo! A, ja mur Lutin. Ja mur dhuratën. E fitoi këtë djali. Lutin, a t'ja dhuroj biletën? Mhm. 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 A t'ja dhuroj biletën, Ki Lutin? kohë edhe pak, ki kohë edhe pak. Qytetarit në fjalë. Hajde, hajde, ki kohë edhe Me pak. fitu biletë Sunny Hillit. Provo edhe biletën dy e fiton. minuta. A ishe shku? Mos ma thuni bre jo, që shto. Po hajde bre, hajde, Qysh nuk hajde. ishe shku? Ja, ja, Lutin, e vendosa. Hajde. Po m'ja dhuru. Ama filloj e lojën, Biletën. bëje një lojë pak. Po derisa të priti deri Po. qëtash. Pa, po, një lojë të shkurt, një lojë të shkurt, po, dhe pse je vetëm. Ti veç nxje se e ki fitu. Ama këto letrën, a, ishe, a ki më shku? Edhe pak po, pse? Jo, më shku, a ja... A më shku atje sa një? Sunny Ja Hill, bon venin. Duket, po. normale. Ti, ti s'ki bileta, a? Jo, s'kam biletë. A ta bojna dytë. Unë e bëj do pyetje, kush ta fiton, ta fiton. Okej, hajde. Jo, i ndroni. Ti, e të kajt jeni fillimisht Mitrovicës, a? Po, Në Prishtinë, Mazget, Okej, jetoni jashtë? po, Gjermani. Itali. A, a fillut vetëm hapjen e llogarisë këto, vajzat që ja shpjegun? Po, shumë mirë. Shumë mirë. Për shembull me top kartelin e ProKreditit ti mundesh me ble e, diçka dhe 36 këste me nda dhe nuk nalet asnjë përqind interes. Po, qëre tash unë të shpjegoj qysh me fitu biletën. Për shembull i kom do pyetje. Keni mu përgjigj me e vërtet e gabuar. Okej. ProKrediti është banka e parë e, në Kosovë që lansoi Apple Pay, e vërtet apo e gabuar? E, e vërtet? E vërtet. Dy të mirë, bravo djem, qoj Lutin, bravo. E, Okej. Apple Pay kërkon që gjithmonë ta keni kartelën fizike me vete, e vërtet e gabuar? Gabuar. Gabuar. Bravo djem, pas ki lexu që letrat i nxamu, s'ja keni jep letrat. Okej. Shake and Pay mundëson dërgimin e parave shpejt përmes mobile banking, e vërtet, e pa vërtet? Vërtet, po. E vërtet. Oj, Lutini ju ka i din mëre? Dëve ka një biletë. Me top me top card nuk mund të bëni blerje online. E gabuar, e vërtet. Top card. Në cilë card? Top card? Top card, po. Online banking me e, pagu. E, e vërtet? Po duket? E, jo. E gabuar. Të kallzova unë, ja, kjo pyetje vjen. Si kallzova unë. Për sha, hajde edhe një, edhe një dhe njëni du të mja, du të mja huq. Po, po, se ju po i dini krejt. Hajde. Lodin jo mbo si doktor edhe që shton me letra. Shkojmë. ProCredit Bank. ProCredit Bank. Filloi aktivitetin në Kosovë në vitin 1999. E vërtet e gabuar. Pyetja e fundit. Gabuar? E vërtet. Bravo! A, ja mur Lutin. Ja mur dhuratën. E fitoi këtë djali. Në vitin 1999 ProKrediti ka fillu aktivitetin në Kosovë. Kështu që nashta ta dhuron kjo mas kamerës. Hajde, faleminderit. Se a, a? Qysh more ja more shokut dhuratën? S'ka hajde, se kjo. Mos e bën nervoz ti. Qa Pa, e vërtet e gabuar atë, nëse s'është e bardha është e zeza. Kështu që edhe ti Po, vazhdo de. me hap e, llogarinë e ProKreditit. Edhe faleminderit shumë, kështu që unë shpresoj që ti hajde do kon në Prishtinë, se kena më dalë me marrë dhe ka i biletë në Prishtinë e kështu. E na ta shkoni ju dy bashkë. Ej, faleminderit shumë, urime ty bileta Sunny Hillit, a pe merr me veti këto? Paguja gjysën. Lutin e dhurum, emnin që shëbote? Rifat. Rifat, mbi emnin? Vrella. Faleminderit shumë.